Veprimtaria studios së parë fotografike shqiptare Marubi erdhi e zbërthyer në një formë të veçantë përmes një bisede me temë tenda takimit e një oborri që organizoi drejtori i këtij institucioni Lucian Bedeni si vazhdimsi e studimit të doktoraturës me temë Fotostudio Marubi, shtëpi e themelume 1856. E ngritur nga Pietro Marubi në Shkodër, vend ndodhja dhe mjedisi sa janë akoma të panjohura, ndonse 1856-ta njihet si viti i themelimit. Nëse ne shikojmë disa për këtyne imazhe, ne do t'i gjejmë ato njëkohësisht edhe të butuar në revistat më të njoftuna të kohës. Dhe botimet cilat ne tashmë edhe unë tashmë i kam gjetë pikërisht nga hulumtimet në arkivat e huaja. Ky është një moment tjetër. Dhe po kështu në Muzeun Marubi këtë vit, referuar edhe këtyne imazhe, ne do t'i sjellim ato edhe me ngjyra, cilat nuk i kemi parë asnjëherë më përpara. Detajet që dalin në pa janë interesante dhe lidhen edhe me letërsinë shqipe, ku shumë figura që atë gjershfishta në e sjellë në lahudin e tij apo autor të tjerë tek Marubi janë të dokumentuar përmes imazheve. Këto imazhe të cilat i referohen disa prej figurave shumë të rëndësishme të shekullit 19 dhe kryesisht të zonës të Shkodrës dhe të Malcive të Shkodrës, po flasim kështu për periudhën e viteve 1860-1880. Nëse ju e keni lexuar lahutin e Malcisë, ne do të gjejmë në këto fotografi disa imazhe pikërisht atyre në personaliteteve të cilëve i dedikohen këngë në këtë lahut. Në tekstet e botuara gjem të shkruar se studioja pare pa isur me mjetet të nevojshme të kohës u ndërtua gjatë viteve 1885-1890, mirë po, nga ditë e hapjes së aktivitetit deri në ngritjen e studios, mendohet se si studio ka shërbyer oborri banesës së Pietros.